Mirëmbrëma diaspor, mirëmbrëma shqiptar kudo që ngjendeni. Kam dërën dhe kënaqësinë në emisionin Rasti me mua takim hoqë teolog imam doktor Bashkim Aliu nga Tetova, tani me banim në Zvicër. Mirë si keni ardhur. Mirë se ju gjeta, më lejoni që edhe unë që përshëndes juve, diasporën, mërgatën dhe gjithë shqiptarët me përshëndetjen e ngrohtë dhe më të bukur, përshëndetjen e banorëve të xhenetit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Falenderojmë sponsorin tonë i cili mundëson zhvillimin e misionit. Kjo është kompania Mergimi, cila bën transportin e kufumave nga gjithë bota për në vendlindje. Kompania për mbartjen e kufomave Mergimi. Kompania Mergimi bën mbartjen e kufomave nga gjithë Evropa për në vendlindje në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malë të Zi, Luginë të Preshevës. Transporti bëhet me avion dhe me makinë. Kompania Mergimi po ashtu për kujdeset dhe për gjithë rregullimin e dokumenteve përkatëse. Për informata na kontaktoni në numrat tanë të telefonit +49 170 444 0375, +41 76 480 15 54 dhe +33 0689 350 0404 ose në web faqen ton www.mergimi.de dhe www.mergimi.ch. Doktor Bashkim Aliu, sonte do të flasim për rënje dhe shiqe jetës, hoqa në përgjithësi dhe roli i hoqës në diasporë. I nderuar i hoqë, na përshkruani pikat shkurta, kush është hoqja? Ose, më mirë me thonë, doktor. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, edhe njëherë pra ju falemenderoj për ftesën tuaj që të jem pjesë e këtij emisioni dhe ti ndajmë bashkarisht me ju dhe me teleshikuesit, në fakt me diasporën dhe gjithë shqiptarët kudo që janë, këto minuta së bashku. Unë jam Bashkim Aliu, vinë nga Tetova, i lindur në vitin 1974, atje kam kri shkollën fillore, shkollën e mesme kam kri medresen e njohur të Isabeut në Shkup, pastaj jam drejtuar për në Arabinë Saudite, ku kam krier fakultetin e shëriatit, pra të drejtës islame, në Universitetin Islamik Ndërkombëtar të Medines, më pas kam krier magistraturën në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kam doktoruar në Universitetin Shankiriri dhe Metodi në Shkup, në Fakultetin Filozofik, Dege Sociologjisë, Departamenti Studimeve Evropiane për Integrim. Tash, për momentin, punoj këtu në Zvicër, jam imam në xhamin shqiptare në Sebah të Cirihut, më parë kam qenë në xhamin e Vecikonit, për 10 vite parafërsisht, po ashtu një vit kam qenë edhe si imam në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kenosha të shtetit të Wisconsinit, si dhe po ashtu para kësaj, do të thotë kam qenë edhe 8 vite si imam në fshatin tim, pra ku banoj në pallqisht të poshtëm të komunës së Tetovës. Gjatë kësaj periudhe kam patur edhe angazhime tjera, po ashtu kam marrë pjesë në për shumë organizata dhe institucione të rëndësishme. Kam qenë kryetari i parë dhe një nga themelusit e forumit rinor islam në Republikën e Maqedonisë së Veriut në vitin 2000, i cili forum sot e kësaj dite është aktiv. Po ashtu kam qenë i zgjedhur nga muftinia e Tetovës si përfaqësues në kuvendin e bashkisë fetare islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kam marrë pjesë në për disa revista shkencore, jo vetëm si publikues i punimeve, për po ashtu edhe pjesë e stafit drejtues të tyre. Këtu do ta veçoj me theks të veçantë të revistën shkencore Centrum, ku jam pra antar i bordit drejtues të saj, si dhe pjesëmarrës në shumë organizata të mbrendshme, po ashtu edhe në organizata tjera ndërkombëtare. Kam marrë pjesë në shumë konferenca shkencore brenda dhe jashtë vendit dhe vazhdoj po ashtu të marr, por më tepër do të fokusohem këtu në Zvicër. Me ardhjen time këtu jam kyçur edhe në institucionet fetare
do me thonë këtu në Zvicër, konkretisht, për momentin jam antari kryesisë qendore të komunitetit musliman shqiptar në Zvicër dhe këshilltar fetaroshkencor pranë kryesisë së këtij komuniteti. Më parë kam qenë nën kryetari këtij komuniteti, po ashtu kam qenë edhe kryetari kuvendit të Unionit të imamve shqiptar në Zvicër. Prandaj edhe unë, kur e shikova CV-n tonë këtu, që e the ti jenë vetëm disa pika të shkurta, CV-a ju të është dykën ofër 7 foqe, edhe si ide, mi ka qenë se tëftojmë në hoqën, se hoqëa në pika të shkurta nuk është vetëm hoqë, ose një imam që je bligjërata në gjami. Të më në jenë disa nga librat, këtu që jenë disa nga ona ju për këtynë dhe të shkruara nga ju. Po shikoni, realisht keni drejt do të thot imami çdo kund, mirë po veçanërisht këtu në Zvicër, nuk është vetëm një kryerës i ritualeve fetare si imam në xhami. Në atë kuptim nuk është vetëm për ta udhëheq xhamatin në kryerjen e namazeve në xhami, por ka një funksion shumë më të përgjithshëm, shumë më gjithëpërfshirës. Këtu shërben edhe si këshillues i masës, për problemet të ndryshme të karakterit social, bashkëshortor veçanërisht, po pse jo edhe çështje tjera që kanë bënë ndoshta me probleme të natyrës psikologjike të njerëzit, normalisht në kufi të asaj që ai ka kompetenca, se nuk mund t'i tejkalon kompetencat e tij. Tash historikisht në diaspor, imami ka qenë një lider i vërtet i komunitetit, në për të gjitha krizat në për të cilat ka kaluar populli ynë, si në Kosovë, po ashtu edhe në ajo pjesa shqiptare në Maqedoninë e Veriut, po edhe në Shqipëri realisht, pastaj në Luginën e Preshevës, imamët kanë pasur një rol kyç në mobilizimin e popullatës, si në kuptim të mbështetjes së luftës shlirimtare të tyre, po në të njëjtën kohë edhe të mbështetjes për rastet sociale, pra mbështetjes së njerëzve nevojtarë atje me ofrimin e ndihmave të ndryshme që sot e kësaj dite vazhdojnë ende tu ofrohen shqiptarve në trojet tona etnike, por po ashtu jo vetëm atje, rarisht edhe në vendet tjera të botës. Dhe mbi të gjitha do të them se roli i imamit këtu në diaspor, por edhe çdo kund tjetër, por pasi flasim tash këtu në diaspor do të fokusohemi këtu, është pra edhe roli edukativ. Në fakt, roli i mësuesit, për shkak se xhamit veprimtari kyçe e kanë edhe veprimtarin arsimore, mësimin e nxënësve në jashta procesit mësimor që zhvillohet në shkollat e shtetit, ditave të shtuna dhe të diela, po ndoshta edhe ditave të mërkura pas dite kur fëmijet normalisht nuk kanë mësim në shkollë, kështu që në përxhami organizohet mësim besim, ku nuk e mësojnë vetëm fen, por apo më mirë thonë, e mësojnë fen në gjuhën shqipe dhe përfitojnë në të dy aspektet. Edhe në kuptim të mësimit të rregullave fetare, po në të njëjtën kohë edhe të mësimit të gjuhës shqipe për shkak se mësojnë në gjuhën shqipe. Po ashtu siç thotë një fjalë urt popullore, do të thonë një rrugë di punë. Bilon do të kisha thonë edhe më shumë punë. Dhe të gjitha punë të rëndësishme dhe punë të një rëndësie realisht kruciale për komunitetin shqiptar musliman këtu në Zvicër dhe në diaspor në përgjithësi. Dhe kur flasim për rolin e imamit në Zvicër, realisht flasim për rolin e imamit shqiptar në diaspor, përfshi këtu edhe vendet tjera, për shkak se kanë ngjashmëri në këtë drejtim. Dhe realisht xhamit në ligjëratat e mia, edhe po edhe gjithë hoxhallarët e nderuar e përmendin, edhe e themi se nëse e kërkoni kullën e jasharajve në diaspor, e gjeni të xhamit. Nëse kërkoni po ashtu kullën e Idris Seferit në diaspor, e gjeni të xhamit. Nëse e kërkoni kullën ku është bë alfabeti gjuhës shqipe, e gjeni të xhamit. Nëse e kërkoni po ashtu kontributin ku e ka dhënë Molla Idris Gjilani, e gjeni të xhamit. Diaspora dhe xhamia paraqesin fortifikatën më të rëndësishme dhe fortesën më të madhe të mbrojtjes e identitetit fetar dhe kombëtar të popullatës shqiptare në diaspor. Prandaj edhe unë kam marrë iniciativë të flasim pak
duke pasur parasysh rolin e veçantë hoxhës. Po duhet të them me një fjalë që hoxha, jo vetëm hoxh, në atë aspektin siç jemi mësuar me dëgju. Po cilët janë ose cili është aktiviteti juaj këtu në Zvicër? Po. E tash realisht kur i themi këto fjalë, pra po, që i përfshin ka këtë rol, i përfshin të gjitha, por nuk duhet të harrojmë edhe diçka. Po. Dimensioni apo në fakt roli i xhamisë dhe imamit, unë do të kisha thënë është tridimensional. Fetar, kombëtar dhe integrues. Këtë e them për shkak se imami krahas asaj se punon me komunitetin në drejtim të mbrojtjes dhe të kultivimit të identitetit, të kultivimit të gjuhës shqipe kështu me radh, po ashtu punon edhe në kuptim të integrimit të muslimanëve shqiptar në shoqërinë ku jetojmë. Por të integrohen duke i ruajtur veçoritë dhe specifikat tona kulturore, kombëtare dhe fetare po ashtu. Pra atë roli i imamit në këtë drejtim është edhe ajo është urë lidhse në mes të komunitetit, po ashtu edhe të institucioneve të vendit dhe të shoqërisë ku jetojmë. Për shkak se imamët tu në Zvicër në përgjithësi kanë takime të rregullta me institucione shtetërore, me shkollat, si dhe me shoqata tjera në vendin ku veprojnë. Dhe me këtë ata marrin dhe kryen një rol shumë të rëndësishëm për shkak se bëhen si halka, zinxhiri në mes të komunitetit dhe të shoqërisë ku jetojmë. Për shkak se ne kemi parasysh, tash në kohën e fundit kanë filluar gjenerata të reja të shkollohen e kështu me radhë, por kur kanë ardhur këtu ka patur nevojë edhe të ketë dikush që do t'i lidh me shoqëri realisht, për shkak se kanë ardhur për të punuar dhe nuk kanë patur edhe arsim të lartë, kanë patur probleme me njohjen e gjuhës, me integrimin e kështu me radhë, por falë Zotit tash ne kemi përfaqësues shqiptar nëpër komuna, nëpër këshille komunale, po ashtu edhe nëpër parlamente kantonale, po edhe më gjërë realisht. Mos flasim më për institucionet tjera. Përveç imamit në objektin fetar në Sebah, punoni në punë tjetër ju? Do të thotë, ne, krahas asaj se jemi imam, jemi në konsultime të përditshme që na thirrin realisht institucionet e ndryshme, qoftë shkollat për vizitat që i bëjnë në për xhamit tona dhe kontaktet që i mbajnë me ne, qoftë spitalet, qoftë problemet që ndodhin në për familje, për shembull, kur ndodh të vdes dikush familje, për shembull, edhe ka nevojë që dikush të intervenoj, na thirrin neve që të shkohet në atë kuptim të flitet familjarve, të këshillohen për durim e kështu me radhë. Edhe kjo është ajo që i thonë shërbimi shpirtëror, se elsorgë këtu që e përdorin atë, atë punë e bëjmë të gjithë ne, pra vazhdimisht na thirin edhe për konsultime në mes të paleve, marim pjesë në aktivitete dhe evenimente të ndryshme të cilat organizohen nga në institucioneve këtu, për shembull veçanërisht entit apo administratës për integracion, po ashtu edhe me të gjitha shoqata tjera të migrantëve, po ashtu edhe ne jemi pjesa atyre. Pas si përmendën të dhe këtu rrasin të vdekjes, kompania mërgimin cila bën transportin e kufumon për gjithë botës, të mund për në vendlindje, a lu një rol të madhë, ose kanë diçka të veçantë, këta nuk është edhe... Po, ta shikoni, realisht, une do të flasë në përgjësi për çështjen e kompanive që meren me bartjen e... Po, të kufomave prej Zvicër në vendlindje, normalisht se kanë një rol shumë të rëndësishëm, për shkak se u alecojnë njerëzve. Dhe thot, tash ati që i ka ndodhur vdekja, i duhet vrapoje në ambasat, dhe thot, ta përgadise dokumentacionin e duhur e kështu me radhë, kompanit që meren me transportin e kufomave, u alecojnë këtë punë, për shkak se a i duhet ngeret, themi kështu ma dhimbjen e vete që e ka, ndërka që ka kush meret matë, kështu që a i vetëm duhet shkoj, ose pa nëse ka nevoj edhe këtu ta falë namazin e kufomës, mund vetëm ta thëret një imam edhe me miqte, dashamirte, njërzit qier, pra të cilët e kanë njohur, apo kanë pasur një lidhje me personin përkatës, mund shkojnë që ta kryjnë atë ceremoni fetare, dhe kështu që a i është i lirë edhe është i qetë, të meret me njerëzit e jo të vrapoj edhe për dokumentacionin fetar dhe dokumentacionin për të vdekurit, dhe në këtë drejtim mendoj se
kjo është një punë shumë pozitive, për shkak se u aleçon njerëzve, u aleçon shqiptarëve të cilët jetojnë këtu në diasporë, në mënyrën se si ti të transportojnë kufomat e të dashurve të tyre të vdekur në vendlindje. Kontaktin që kam pasur me një nga këtyre kompanive që bëjnë transportin ose bartin e kufomat për në vendlindje, ishte edhe pyetja ose që prengos më shumë ti, ose që këtë pyetja bojnë shumë edhe o gjelarme, do më në që lusin, në fakt me pas punë ata më shumë, ose ju lutin për, është pyetja që si më thonë, pak prekse, po lutin për me desë dikush që të kanë punë më shumë. Do më thonë, njëtën pyetja tha më bojnë mu, si bartë si kompanisë, po edhe o gjelarme. Vdekja në konceptin islam dhe në botkuptimin tonë, si musliman dhe veçanërisht si hoxhallar, botë kuptimin islam është se është diçka që çdo njëri duhet ta shijoj. Kush më herët e kush më vonë. Në tërë ditën mund të lutemi, them në fojza, por çdo njëri do të vdes atëherë kur Zoti ja ka caktuar vdekjen. Se nuk vdes njeriu në fakt me të vërtet se i ka ndodhur një ndeshje komunikacione apo diçka tjetër, tek ne vdekja është ndarja e shpirtit prej trupit. Zoti nuk më dëgjon mua se diku t'ja merr shpirtin. Ai do t'ja merr shpirtin aty kur ai e ka caktuar. E kemi edhe disa pyetje më vonë nga publiku ose shikues tan, cil do ti jo shumë, po disa pika të shkurta. Po ka mundësi ju të na përshkruani në pika të shkurta titullin e doktor. Si në çdo fushë tjetër, po ashtu edhe në këtë lëmi, ka një rrugë që duhet të kalohet për të arritur deri te titulli doktor. Së pari do të thotë bëhen studimet universitare, pra kryhet fakulteti, më pastaj vazhdohet me magjistraturën. Po shkojnë njëjta sikur po, sikur të gjitha drejtimet tjera, po. 4 vite, dikun mund të jetë edhe 5 vite realisht fakulteti, por në universitetin ku e kam kryer unë, do të thotë në Universitetin Islamik të Medinës, 4 vite është universiteti. Më pas vazhdon tash magjistratura, dikun të është 4 vite, dikun të është 3 vite, dhe më pas është doktoratura, edhe ati dalojnë vitet, sepse nuk e kanë të gjithë universitetet njëtin sistem, por në përgjësi rruga do të thotë është njëjtë, jepen provimet në përlandet që egzistojnë, që duhet të hishë në provim, edhe pastaj bëhet, punohet tema, qoftë e magjistraturës, qoftë disertacioni i doktoraturës, dhe e arrin, nësë arrin të mbrosh, e merë titullin doktor shkence, pra bisedohet në shkencat islame, jo në medicinë, sepse të ne kur e përdorin doktor, e përdorin për mjek fjallën. Pra ndaj edhe në bërë si pyti për shkak se shumë ere kam dëgju, si kam mundësi hoxha doktor. Thot edhe hoxha nëse i arrin ato nivele të duhura, nëse e kalon atë rrugë që kërkohet për ngriqen e ti akademike, edhe i arrin nivelin... Feja është edhe një lej shkence? Shikoni këndej, feja është feje. Mirë po, feja e ka fjallën e parë, fjallën e parë e Kur'anit, e cila ka zbritur, është lexon në emër të Zotit tënd, i cili kryej çdo gjë, por jo vetëm kaq. Më pas, në këto 5 ajete që janë shpallur në fillim, është përmendur edhe mësimi i tjerve, është përmendur edhe lapsi që duhet të lësh vepra të shkruara. Për atë pra, çdo gjë në fe niset nga dija, edhe... Zoti thot pra dije se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Por atë shkenca ose dija në përgjithësi është bazament mbi të cilën ndërtohen të gjitha njohuritë e njerëzit. Pa dije, pa shkencë, nuk mund edhe fen ta kuptosh. Ju keni bërë edhe shumë udhëtime jashtë vendit. A mund të na citoni disa nga këtu? Po, shikoni, do të thot, unë kam udhëtuar, mund të them me përjashtim të... Sa mund të na përshkruani diçka? Po, Australisë, kam udhëtuar në për të gjitha kontinentet, me Europë, me Azi, me Afrikë, me Amerikë, do të thot. Cilë është udhëtimi që keni bërë, do të udhëtimi me i veçantë që keni bërë? Po, shikoni, udhëtimi me i veçantë është i imi, unë e kam bërë në vitin 1999, kur kam qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës për herë të parë, dhe atëherë i kam vizituar disa qendra islame, dhe qëllimi ka qenë pra promovimi i të vërtetës për rastin e Kosovës, si se ishte lufta në Kosovë, dhe
me mision shkum atje, i kam hecur pjesën më të madhe të shteteve në Amerikë, do me thanë në brenda Amerikës, qytetet më të mëdha me Detroit, me New York, me San Francisco, Dallas, çka të them, edhe unë tash Los Angeles e kështu me radhë, do me thanë pjesën më të madhe, ku në për qendrat të ndryshme islame, kam marë pjesë në për evenimente, ku kemi të reguar të vërtetën e vuajqeve të poplit shqiptar në Kosovë dhe luftën e drejt që bën popli shqiptar në Kosovë për çlirimin e trojeve të tyre, si dhe po ashtu kemi kontribuar që të bohen mjete ndihma për të dërguar në Kosovë dhe realisht nga ato mjete është ndërtuar edhe një jo spital i madh, por poliklinik Muslim American Society. Kështu e mban, do me thënë, është finansuar nga kjo organizat, e cila realisht mua më ka thirë që të shkoja që dhe të bëj prezentimin e të vërtetës rreth Kosovës tek komuniteti musliman, kryesisht Arab edhe ndoshta të viseve tjera të botës, por të muslimanët pra për t'i sensibilizuar si dhe për t'a treguar të vërtetën jashtë asaj që kanë mund të kenë mediumet, propagandës që kanë mundur ato të ushtrojnë në drejtim të përmbisjes së të vërtetës apo shtrembërimit të së vërtetës së luftës në Kosovë. Shpirtërisht, cili ishte udhëtimi juaj më i veçantë që mund ta citoni? Po, shpirtërisht udhëtimi im më i veçantë ka qenë udhëtimi për në Mekë, për në Qabe dhe në xhamin e pejgamberit. Do të thonë këtë unë bile nuk e vetë. Emocionet veçantë. Po, emocionet veçantë dhe këtë nuk e krahasoj me asnjë udhëtim. Pra atë kur thoni do të thotë se cili është më interesant, çdo herë i përmendi jashtë këtyre dy udhëtimeve. Këto tjera që janë jashtë këtyre dy udhëtimeve për shkak se këto janë vendet shenjta dhe këtë nuk e krahasoj faktikisht me asnjë udhëtim tjetër dhe nuk e vend peshoj në fakt pra me asnjë udhëtim tjetër. Po tash jemi në Zvicër, ju punoni në Zvicër. Po cila ishte përshtypja juaj e parë këtu në Zvicër dhe çka mendoni tash? Po realisht unë nuk jam për herë të parë këtu. Kur kam ardhur të punoj këtu, kam qenë edhe më herët, kam qenë në 96-ën, pastaj kam qenë në 2007-ën, kam qenë jo, kam familjarun e këtu dhe kam qenë këtu gjatë muajt të Ramazanit, një muaj Ramazan kam duke qenë si student ende në Universitetin Islamik të Medinës, kam ardhur këtu një muaj, kam shërbi në një xhami, po ashtu pastaj edhe në vitin 2007 kam ardhur, po ashtu kam qëndruar gati një muaj, kështu që nuk ka qenë Zvicra për mua e panjohur dhe për më tepër që Zvicra nuk ka qenë e panjohur për shkak se pjesa më e madhe e bashkëtarëve të mi kryesisht janë gurbeçar që janë në Zvicër, por kur kryesisht në kantonin e Ciriut dhe të Bernit, pra në Bill Bjenden Ciri, pjesa më e madhe e tyre janë të përqendruar. Por kur erdhët për herën e parë, përshtypja, edhe tash që shikoni, kur flitet për Zvicrën, normalisht se ne edhe para se të vim kemi lexuar për Zvicrën dhe mund të them se ndryshe kur kemi dëgjuar më parë nga bashkëtorë, është një realitet i padiskutueshëm si shtet në kuptimin organizativ, në kuptim të pastërtisë, kuptim të rendit që ekziston, mund të them se nuk mund të krahasohet me asnjë shtet tjetër që unë kam hecur shumë. Por nuk mund të krahasohet realisht as me Amerikë, as me vendet tjera, as me Skandinavisë, edhe në Skandinavi kam qenë që përmendesh përsher, por realisht Zvicra është e veçantë. Si përshkruani jetën e një mërgjimtari këtu në Zvicër? Jeta e një mërgjimtari është pra ashtu ai si don ta organizon jetën e vet. Për shkak se Zoti ja ka dhënë të gjitha mundësitë. E vërtet është se thonë se punë edhe në shtëpi, mirë po unë nuk pajtohem me këtë, kjo më varet shumë nga vet personi. E vërtet, tu kërkohet puna, kërkohet angazhimi, nuk ka dyshim, me gjithë atë, Zotin e ka kryuar kohën tamam, që edhe të kemi kohë të punojmë, edhe të kemi kohë për gjëra tjera në jetën tonë. Dhe unë e shoh shumë të rëndësishme jetën e mërgjimtarit të në Zvicër, të lidhur me punën, të lidhur me familjen, dhe të lidhur me xhamin po ashtu. Në kuptim se sot xhamit, kjo është fakt, kanë ngel institucionet e vetme më efektive dhe më vitale për komunitetin musliman shqiptar këtu në Zvicër. Derisa kanë qenë luftrat në për trojet tona etnike, kanë ekzistuar edhe shoqata të ndryshme që kanë krijuar një rol
shumë të rëndësishëm dhe falenderojmë për atë që e kanë bërë, mirë po me përfundimin e luftrave realisht edhe ato u shuajtën. Tash pra nuk kemi një theksim të tillë të atyre shoqatave, si që kemi theksim të xhamive, dhe si kur do të thotë çdo gjë është e fokusuar në xhami. Pra kur them dhe xhamia, ai tregon që familje, punë edhe xhami është për qëllim pra mbrojtja e identitetit. Në fakt, integrimi, mbrojtja e identitetit kombëtar dhe fetar. Lidhjet familjare nuk duhet të anashkalohen, për shkak se kjo është një sfidë në përgjithësi për njeriu modern, që nuk e themi vetëm ne sociolog, po edhe sociologët e përdorin, e përmendin këtë gjë dhe njeriu modern, shoqëria moderne është në një fjalë, në qoftë se mund të themi gllaboruese e jetës kolektive të njeriu, por ngelet i mbillur në atë jetën e tij individuale. Po jetën një muslimani këtu në Zvicër, peparsitë dhe vështirësitë. Një musliman këtu në Zvicër i ka të gjitha mundësitë që ta zhvilloj jetën e tij fetare, nëse ai është interesuar për një gjë të tillë. Në aspektin legislativ nuk i ndalohen as xhamia, nuk i ndalohet as xhamia, as mësimi fetar, as kryerja e ritualeve fetare, mund të ketë në vendet të caktuara problem për femrën muslimane, nëse ka mbules islame për të punësuar në disa institucione, por jo në çdo institucion. Dhe mund të them me plot të drejtë për shkak se shoqëria këtu në Zvicër ua mundson të gjithve që ta gjejnë veten e vete nëse ata duan edhe të ngritën realisht. Pra pa problem, pra muslimani mund ta zhvilloj jetën e tij si musliman në Zvicër dhe nuk ka asnjë pengesë në këtë drejtim. Kthehemi pra pak të jetën private të juaj. Si është një ditë juaj këtu në Zvicër? Po një ditë e imamit realisht si zakonisht fillon me namazin e sabahut. Më pastaj me biseda me xhamatin që vin për të falur namazin e sabahut, se edhe kjo është pjesë realisht e rolit të xhamisë që e kemi. Më pas kemi punët tona, ne kemi edhe kurse të ndryshme që ndjekim, po ashtu edhe që u mbajmë qerve, por edhe që ndjekim ne, si kurse të gjuhës, po ashtu edhe programe tjera në kuadër të kantonit, realisht për ne imama që është për ngritjen realisht imamave në kuptim të informimit të tyre me disa rrjedha këtu në Zvicër dhe tash e kemi ne në kantonin e Cirihut, quhet një program Ciri Kompetencë, i cili është i paraparë për imamët dhe kryetarët apo udhëhecit e xhamive. Më pastaj pra kalojmë në punët tona tjera, për shembull ditën e shtunë dhe ditën e diel kemi mësim në xhami me nxënësit. Ditën e xhuma, ditën e premte pra po ashtu kemi ligjëratat dhe kjo na merr kohë të përgatitjes, po ashtu si dhe për çdo ditë ne kemi takime me komunitetin në xhami. Për shkak se nevojat e njerëzve janë të ndryshme dhe nuk është puna e imamit vetëm ta fal namazin me xhamat. Besoni, nuk ka ditë që nuk kemi, domethënë, disa termine me njerëzit të cilët vinë dhe kërkojnë shërbime të ndryshme. Qoftë raste ja pra për vdekje, qoftë për lindje, sunetime tash këtu bëhen po ashtu me të madhe, por ka realisht edhe probleme familjare, ka probleme sociale tjera, ka kërkojnë këshilla nga imami për shumë çështje të cilat u tangojnë atyre dhe ku ne jemi kompetent që të japim përgjigje apo të ofrojmë solucione dhe zgjidhje për këto çështje dhe kjo është pra një puna e apo një ditë e imamit në Zvicër. Nuk mund të them se ka imam që ka ditë të lirë në të kuptim që nuk ka ndonjë angazhim dhe ndonjë termin. Unë për vete, krahas angazhimeve tjera pra, merrem edhe me punë shkencore shumë, do të thotë kam shumë përkthime, po ashtu edhe shkrime të ndryshme, qoftë shkrime që botohen në rrevista shkencore, qoftë libra, qoftë përkthime të librave po ashtu prej gjuhës arabe kështu më radh, që edhe këto janë një pjesë prej atyre dhe ju patë të rastin të shihni pra disa prej tyre, në mënyrë intenzive punojnë në këtë drejtim dhe këtu do të thotë mund të them se kam bërë një punë të mirë. A keni kontakte me teologë shqiptarë të fesë katolike dhe të tjera? Po, realisht ne në kuadër të komunitetit musliman shqiptar në Zvicër, si qëndrojnë? Po,
kemi kontakte dhe po ashtu në të njëjtën kohë edhe jemi të hapur për, për kontakte. Edhe me teolog për hir të së vërtetës, këtu mundohemi dhe të gjithë imamët në vendet ku veprojnë mundohen sa më tepër të kenë kontakte me teologët e besimeve tjera, zviceran realisht. Për shkak se ne këtu ne konsiderojmë teologët shqiptar të katolik, konkretisht i konsiderojmë pjesë e popullit shqiptar dhe në këtë drejtim kur jemi në aspektin kombëtar, edhe ata i kanë të njëjtat halle si ne, edhe ata i kanë të njëjtin kontribut si ne kështu me radhë, por ne mundohemi në këtë drejtim, pra roli ynë është pak më i gjerë në kuptim me shoqërinë vendase këtu dhe me teologët të cilët u takojnë besimeve tjera, por që janë zviceran pra. Po si qëndrojnë raportet mes juve? Raportet i kemi shumë të mira, në çdo qytet, mund të them, dhe çdo xhami ka raporte të shkëlqyeshme me bashkësi tjera fetare, shumë imam janë antar të këshilleve ndërfetare në kuadër të komunës ku veprojnë, thirën në përkishon, për vetë jam thirë, nga kisha e lirë, e reformuar, për një ligjerat dhe për pjesëmarrje në një takim të tyre. Ne i kemi thirur në për iftare të ndryshme, në për takimet tona, në për, për shembul, për vjetorin e xhamisë kështu me radh, dhe pra raportet janë të shkëlqyeshme dhe edhe ne i vizitojmë ata, edhe ata na vizitojnë ne, marim pjesë bashkarisht me ata në për shumë programe tjera që shteti i organizon, në kuadër pastaj të Federatës Organizatave Islame FIC këtu në Zvicër, po ashtu kemi raporte jashtëzakonisht të mira, për shkak se ka një hierarki, do me thonë xhamia, pastaj kemi komunitetin musliman shqiptar në Zvicër, që i përfshin xhamit shqiptare, dhe KMSHZ-ja është antare e Federatës Organizatave Islame në Zvicër FIC, pra, ku unë jam edhe antar në kryesinë qendrore të saj, dhe aty pra kemi zhvillojmë një aktivitet të gjallë, shu të them, shumë intenziv në kuptim të shtrirjes së relacioneve, raporteve dhe kontakteve tona dhe të komunikimit ton me të gjitha pjestarët e besimeve tjera këtu në Zvicër. Unë i kam tëftuar shumë nga ta, po shpesoj të vinë të ardhme. Soj përket besimeve. Po, do të bëni mirë, normalisht, bile do të ishte shumë mirë nëse mund të ketë prezent në një emision disa përfaqësues të kam tëmtu, po, edhe kanë besimeve të ndryshme, kam tëftuar, do të ishte shumë mirë. Kam tëmtu, domthonë, edhe kam tëftuar edhe shpresoj në të ardhmen që të vinë. Po shpresoj, shiko, do të thotë ne nuk ka dyshim se ne shqiptarët njihemi me tolerancën fetare. Po. Dhe pa dyshim, këtu, pra pasi ne muslimanët jemi pjesa më e madhe popullit shqiptar në kuptim konfesional, atëherë pa dyshim se edhe përgjithësia, po në të njëjtën kohë, edhe merita bie. Bie mbi ne, mendoj në këtë drejtim, por atë edhe nuk është çudi, nuk është habi për ne shqiptare që në një emision të marrin pjesë pjesëtar të besimeve të ndryshme, dhe këtë e dëshmua realisht me deklaratën e përbashkët që u bën në Kosovë tash, Bashkia Islame patjetër, e Republikës së Kosovës, po ashtu edhe kisha katolike si dhe bashkësi tjera fetare në mbrojtje të familjes që dolën, edhe u pa do të thotë se ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm, historikisht kemi patur një bashkëpunim të shkëlqyeshëm, unë do t'ua përmendi vetëm një shembull, për shembull Molla Idris Gjilani, një hoqë, një revolucionar, një adetar i shquar, dhe një djetar islam i asaj kohe, ai jo vetëm që ka shërbi si hoqë, për në të njëtën kohë ka marë pjesë edhe në bashkimin e popullatës e Karadakut, musliman dhe të krishterë, në mbrojtje të tokave tonë. Dhe me thonë, roli ti ka qenë edhe që mos lejoj që armiqë të ndezin konflikte ndërfetare në mes të muslimanve dhe të krishterëve të pjesës së Karadakut, ku ai ka vepruar, pra Molla Idris Gjilani. Si shpjegoni gjendjen e butë momentale? Po realisht tash edhe ju jeni të gjithë dëshmitar se gjenerata jonë, mos e them kështu ne, është duke përjetuar ankthe, spari me
pandemin, e cila përfshiu tër botën, dhe tash lindi edhe ky konflikti tjetër, pra agresioni rus në Ukrainë, që ndoshta dikush mund thote është larg, nuk na tangon neve, mirë po në një mënyrë, pasi ne e kemi të hapur problemin e Kosovës, zhvillimi i ngjarjeve atje dhe palët se si do të ndahen prej atje, mund të ketë ndikim dhe reflektim edhe në rastin e Kosovës, a mos të flasim më në rastin e Bosnjës, por atë them se këto ngjarje që ndodhin, për fat të keq përsëri në Europë, nuk ja duam askujt, do me thonë nuk dëshërojmë që diku tjetër të jetë luft, askund nuk dëshërojmë që të ketë luft, për shkak se gjithë njerëzit rrjedhin prej Ademit edhe Havës, pra në këtë drejtim, gjithë njerëzimi është një familje, ne kështu besojmë në këtë drejtim, por themi se ja është fatkeqësi që përsëri Evropa, lufta e parë, botërore, lufta e ditë botërore në Europë, dhe përsëri edhe ki konflikt i cili, nëse nuk menaxhohet si duhet, mund të eskalojë edhe në të marrë përmasë edhe më të gjëra. Ju keni bërë një postim në rrjetet sociale, lidhje me produktet cilat më shehën gjatë kohë të krizave. Po, ashtu është. Kjo është, ja pra, një nga efektet e kësaj, efektet e luftës atje është se për fat të keqe dhe ne u ballafaquam me ngriqjen e çmimeve, por jo vetëm me ngriqjen e çmimeve. Ja pra ne ndjekim mediumet, lajmet, brenda natës do të thotë një produkt trefishohet, humbet e kështu me radhë. Kjo ndodhi në Kosovë, ka ndodhur realisht edhe në Maqedoninë e Veriut, po në fakt nuk ka humbur produkti, por veprimet, do të kisha thonë, jo morale të disa njerëzve kanë bërë që të futin panik të masa e gjërë se ka munges të prodhimeve. Në fakt, ata i kanë fshehur që pastaj t'i shesin apo të kryojnë bindje se nuk ka dhe me njëherë t'u arritin shmimin. Fetarisht, kjo gjë është endaluar, veçanërisht në kohë krizash. Pejgamberi sallallahu alejhi vesallam, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, qartë e ka definuar këtë në thënjet e tij. Ka thënë, la jehtekiru illa khatiun. Këtë gjë, mbylljen apo bllokimin e produkteve, fshehjen e produkteve në për depo dhe mos lëshimin e tyre në qarkullim e bën vetëm një njeri mëkatar. Po ashtu në një transmetim tjetër, i dërguari Allahut ka thënë, nuk lejohet që të bëhet magazinimi i produkteve ushqimore për të cilat kanë nevojë njerëzit në kohë krizash, me qëllim që të shkaktohet panik, mungesë, shtohet kërkesa dhe të rriten çmimet. Kjo fetarisht është pra e ndaluar. Kjo nuk ndodhi në Zvicër. Ne jemi dëshmitarë, banojmë, jetojmë këtu në Zvicër. Po kjo nuk ndodhi në Zvicër për shumë shkaqe realisht. Kjo nuk ndodhi në Zvicër së pari se këtu funksionon shteti si duhet. Për fat të keq, në përvendet tona, do me thonë, në trojet tona etnike, nuk funksionon shteti si duhet. Ne jemi për këtë dëshmitar dhe neve na vjen keq kjo që ndodhen, atje për shkak se atje është to ajo toka jon, ajo është vendingja jon, është adheu yn. Dhe me keqardhje them këtë, por për fat të keq pra, tash këtu lufta partijake në mes të eksponentëve partijak reflektohet në dëm të popullit. Sepse kur dëshirojnë ndonjëherë ta gjynëzojnë do një qeveri, për fat të keq, bëjnë edhe veprime të tila, atë fakturën e të cilave veprime, nuk e paguan qeveria ose partia në pushtet, po e paguan populli. Për atë duhet vetëdisohen. Këtu janë të vetëdisuar. E bëjnë dalimin oponencë politike dhe partijake dhe interes nacional dhe kombëtar, po do kësha thonë edhe njerëzor dhe shtetëror. Tek ne mungon kultura e shtet, e udhëheqjes shtetit, e leadershipit shtetëror. Partit kanë përfitu një përvoj politike, kanë përfitu, por ende nuk kanë përfitu për fat të keq kulturën e shtet ndërtimit. Me një fjallë, interesi personal po, para gjithë. Interesi personal, interesi ingusht partijak, urejqa e pakuptimt, e pakufizuar dhe mos dalimi, unë këtu thëmë, nuk di, rarisht ata si duket që e përdorim në atë, ende janë të papjekur që ta dalojnë interesin partijak dhe interesin personal dhe klanor, rarisht, sepse ende klane kemi në përvendet tona, dhe interesin e poplit apo interesin e shtetit. Shteti, interesi shtetëror, këtu kemi interes shtetëror, Zvica për atë nuk e bën këtë, sepse këta
e dun shtetin e vet edhe e din si ta mbrojnë shtetin. Tash tek ne nuk mund të them se nuk e duan shtetin. Në kuptim, për shembull, Kosova ka dhënë shumë, të flasim për Kosovën, ka dhënë shumë sakrifica, edhe nuk them se ata nuk e duan. Mirë po, ashtu si që përdorin edhe shumë autor të ndryshën në për librat e tire, po, e dun, ama e dun si pas manirave të tire, dhe si pas kalëpeve të tire, po. Jo si pas kalëpeve të shtetit. Unë realisht, shqiptarët isho në një gjendje më të mirë sësa jo që ka qenë, tash krahas mangësive që ne kemi, krahas dopsive që egzistojnë në vendin një, por realisht edhe në diaspor të komuniteti shqiptar, me gjithë atë unë jam optimist, nuk jam pesimist, ne sot pra e kemi Kosovën shtet, pa marë parasysh sa e kam pranuar, sa nuk e kam pranuar, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut nuk i kanë arritur të gjitha ato që i sinojnë, me gjithë ato ka përparime edhe tek ata, ka edhe shumë mangësi, por ka edhe përparime të dukshme, edhe Shqipëria krahas mangësive që ka, me gjithë ato ka edhe të arritura në arenën ndërkombëtare, këtu them Shqipëria, tash mos e keq kuptojmë, nuk flasim për qeverinë, se qeveria sot është, nesër nuk është, ne flasim për shtetin shqiptar. Po ashtu edhe në Kosovë, flasim për shtetin, për Republikën e Kosovës, si dhe flasim për komunitetin apo për shqiptarët në trojet e tyre etnike që janë në Maqedoninë e Veriut. Pra ka përmisime, ka të arritura, por ka edhe shumë për të bërë, ka edhe shumë për të korrigjuar realisht, por i lutemi Zotit që Zoti ment u a ka dhënë, por inshallah vetë disohen politikanët tanë, udhëhecit tonë edhe e kuptojnë se ky popull ka dhënë shumë sakrifica dhe ato sakrifica duhet ta dinë se nuk mund t'i nëpërkambin ata pas lufte. Cilat janë kriteret që duhet të ekzistojnë për një shoqëri të mirë? Për një shoqëri të mirë, së pari duhet të ekzistoj, do të thot, ai tabani moral. Edukimi, arsimimi, ngritja, bashkëpunimi i ndërsjellë dhe po ashtu vetëdia e lartë për shoqërinë edhe shtetin. Nëse këto nuk janë për një popull, për një shoqëri dhe për një komunitet në përgjithësi, nuk mund të ketë faktikisht prosperitet. Për shkak se realisht historikisht nëse kthehemi të analizojmë, ka edhe sot e kësaj dite, po edhe ka patur në të kaluarën popuj, por nuk kanë patur shtete. Nga ana tjetër, ka patur shtete, por ato shtete nuk kanë qenë të popull. Për shembull, Shqipëria ka qenë shtet, por për fat të keq, Shqipëria në kohën e komunizmit nuk ka qenë shtet i shqiptarëve, ka qenë shtet i kastës komuniste. Do të thotë, ka patur shtet, por nuk ka qenë i popullit. Në kohën tonë, ka përsëri shtet, ka edhe popull, por në të shumtën e rasteve u takojnë partive në pushtet, por të mirat e tyre nuk thehen te populli. Për atë pra, krejt këto elemente të cilat i përmenda, duhet të bashkohen, këto kritere duhet të bashkohen që të mund një shtet të esë për para. Dhe këtu që ka përmend realisht edhe Ibn Khalduni, një sociolog i madh musliman, është luftimi i korrupsionit, luftimi i krimit të organizuar, nepotizmit dhe të gjitha dukurive tjera negative në një shoqëri që të mund ajo shoqëri të esë për para dhe të jetë e zhvilluar. Po çfarë është dashuria njerëzore për ju? Dashuria njerëzore për mua kthehet në momentin e gjenezës së tyre, kur Allahu i madhrishëm vendosi që gjini njerëzore ta filloj nga familja, nga Ademi edhe nga Hava. Për atë ta duash njeriu do të thotë ta duash vëllahun tënd në gjenezë dhe në origjinë, për shkak se të gjithë kemi një origjinë të përbashkët. Dhe më pas kjo reflekton në të gjitha sferat tjera të jetës. Por atë edhe Zoti vetë në Kur'an, në shumë ajete të Kur'anit u drejtohet njerëzve, o ju njerëz, pa bërë dallim në besimet e tyre, pra, o ju njerëz që të tregoj se ju jeni një familje prej Ademit edhe Havës, dhe sikur ta kuptojnë këtë të gjithë njerëzit, shumë gjëra do të ishin eliminuar në mesin e tyre, për shkak se realisht të gjithë njerëzit në këtë kontekst dhe në këtë kuptim janë vëllezër dhe motra.
I kam në disa pytje nga publiku se shikus tanë cilë mi kanë dërgu për tjabë juve. Po, jenë pak shumë kanë lidhë me besimin. Shamu njeri ju që e mbyt vetën, a e ka shkru Zoti që a e me mbyt vetën? Jo, Zoti as kujt nuk ja ka shkruar që ta mbys vetën, për shkak se i dërguari i Allahut, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, na ka folur se personi i cili e mbit veten do të dënohet. Zoti nuk e dënon nga Zoti, prej Zotit pra do të dënohet. Zoti nuk e dënon dikë me për shkak të diçkaje që ai vetë ja ka imponuar atij. Kjo logjikisht nuk mban. Për atë pra, pasi i dërguari i Zotit neve na ka treguar se Zoti do ta dënon atë njeri që ka bë vetvrasje. Atëherë si mund që Zoti t'ja ketë shkruar atij që ai të bën vetvrasje? Kjo nuk mban absolutisht. Zoti askuj nuk ja ka shkruar që të bën vetvrasje, por Zoti e ka ndaluar vetvrasjen. Në Kur'an qartë Zoti e përmend: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Mos e çoni veten tuaj me duart tuaja në shkatrim, në zhdukje. Ndërsa pyetja tjetër është, çfarë mendimi keni, apo si e shpjegohet kjo që kam dëgjuar shpesh? Zoti është i mirë dhe mi falë gabimet. Po personin tjetër që është lënduar nga gabimet e tjetërit, nga epshi apo lakmia? Po, Zoti i falë gabimet, mirë po falja e gabimeve ka kushte. Prej kushteve që përmenën për faljen e gabimeve, ka gabime që bëhen në mes njeriut dhe Zotit, apo ndaj Zotit, dhe ka gabime që bëhen në mes njerëzve, krijesave. E tash, gabimet që bëhen ndaj Zotit, Zotit i falë, por nëse ke bërë gabim ndaj njeriut, duhet të kërkosh falje prej njeriut, se Zoti është i drejt, nuk ta falë nëse personi përkatës nuk ta ka falur. Ose është lënduar. Po, është lënduar. Kjo është, duhet të kërkosh falje, duhet të kthesh hakun, dhe duhet të gjejsh formë se si të pajtohesh me të. Dhe të shohësh format se si mund t'ja kompenzosh atë dëm të cilin ti ja ke shkaktuar. Për atë, gabimet janë mvaret, a janë gabime që i bën ndaj Zotit, apo janë gabime që i bën ndaj krijesave, konkretisht ndaj njerëzve, dhe kushtet për faljen e tyre dallojnë. Kur janë dallime, kur kemi të bëjmë me gabime që bën ndaj Zotit, i drejtohesh Zotit, o Zot, falem për këtë kam bë. Por gabimet të cilat i bën ndaj njerëzve dhe i ke lënduar njerëzit, atëherë duhet njerëzve t'u drejtohesh, t'u kërkosh falje dhe eventualisht nëse ka diçka për t'u kompenzuar, duhet t'u kompenzosh. Po për shembull thotë ai ka dëmtuar, por nuk e din. Ose ka lëndu në mënyrë tinzore, ose mshehtas. Po, nëse e ke lëndu në mënyrë tinzore, fshehtas, dhe ekziston një frikë që nëse ti i tregon atij se si e ke lënduar atë, që mund vije deri te hakmarrja, po. Por nuk ka të bëje me diçka konkrete që ja ke marrë ti atij, por për shembull ke folur për të keq ta zonë dikundi. Ai po, nuk e di. Te këtu të shikuesi do të kam pyetja është gjithë për qise, po e veçantë është ditën tradhtia mes çifta për shembull. E tash kjo është, duhet do me thonë atër nëse ke fol keq për to, do të kalojmë edhe të ajo, duhet të flasish mirë për to në për eventet të ndryshme. Ku ke folur keq, duhet të apërmendish për të mirë atë njëri ju. Nëse ke frikë se mund të ndodhe diçka e tillë. Ndërsa, kur është në pjeqe, realisht tradhtia bashkëshortore, normalisht se duhet kujdes që mos im veshish fëmi burit, nëse do me thonë është qështja nga ona gruas, atër duhet, ajo pun duhet vjet deri të ndarja. Por, ajo që duhet të them unë është se këtu duhet të jetë shumë e sinqert gruaja, dhe nëse nuk i kam veshur fëmi burit, duhet të kërkoje halallok faktikisht prej burit, edhe duhet të kërkoje falje, edhe prej Allahu Xheleshanu, për në të njëjtën kohë edhe prej burit, edhe që ape të drejtën burit. Nëse don, të vazhdoje të mban, por me një besë ajo nuk do të bëj, nëse don, që ape drejtën që të shkuruzoj për shkak se e ka thirë kurorën, e ka thirë besën. Ki është qëndrimi im për këtë qështje. Ndërsa tjetër është në ditë dhe sotit, sa gra mundet mi pas një musliman, dhe një jetin ku? Në ditët e sotme, këtu në Zvicër, nuk lejohet me ligjin e shtetit më tepër se një grua. Dhe nëse ti merë më te përse një grua me një qakë që të themi, faktikisht e këthi ligjin dhe kjo do të shaktoje pasoja në kuptimin e trashëgëmis dhe të obligimeve tjera që buri i ka ndaj gruas. Fetarisht, dihet kjo çështje. Nëse buri i plotëson kushtet, mundet të merë
më tepër se një grua, deri në 4 maksimumi, nëse i plotëson kushtet, por, nëse nuk i plotëson kushtet, se Zoti thot në Kur'anin famlart, aty ku e lejon, nëse keni frikë se nuk do të jeni të drejt ndaj tyre, nuk do të plotësoni kushtet ndaj tyre, fe wahideten, atër vetëm një. E tash, ne këtu duhet të kemi parasysh se edhe ligji këtu në Zvicër nuk e lejon më tepër se një, dhe nëse ti e bën një veprim të tillë, realisht e ke thyer ligjin, por ke bërë edhe një padrejtësi ndaj asaj gruas së ditë, për shkak se ajo nuk ka drejt në asë gjampre të këti. Nuk ka asë në trashëgimi, nëse ndodh vdekjo se diçka, asë në trashëgimi, asë në shtesa, asë në kompenzime tjera, si që merë gruja që e ke në kuror edhe para shtetit, kur do të vdesish asë në penzionin tënt, asë në asë gjampre nuk ka. Pra atë kjo është një lloj padrejtësie që i bëhet gruas në këtë dërim. Pra atë pra ne këtu duhet të përmbajmë edhe ligjeve të shtetit realisht. Por, obligimet e njeriut, bashkohor, dhe obligimet të në Zvicër, realisht i kësha pjetur, cili ka mundësi do të tëtë, marë prasisht të obligimet që kemi. Andaj edhe kjo lijimi, si që kam dëgjuhën edhe se kam lexuar, ku mujtë me kuptu se këtu 4 gra që lijohën për muslimanet, nuk është pa tjetër në kohën e sodit, por në vetëm në qovë se ka mungesë të meshkujë, ato janë arsjetime, shikoni, Kurani nuk e ka lidhur këtë dispozit, lejimin, me luftërat. Ka disa që e thonë këtë mirë, por realisht, analiza juridike, islame, e teksteve kuranore, nuk qonë në këtë përfundim. Me gjithë atë, ka një klauzol tjetër, më erënë se ajo, se tash kanë në Ukrajin ka luft për shemë, ato musliman që jetojnë në Ukrajin, ose musliman që jetojnë në Rusi, ose musliman në Sirie, në vendet tjera, do me thonë, kjo është shumë prezent, po kjo reflekton edhe të këne, pse dhe thotë, dikush mund tote se vallaj, ato motrat tona, ose femrat prej Sirie, refugjate kështu me radhë, dëshirojmë të ndimojmë këtu, do me thonë, kjo nuk ka përfundu kjo çështje, mos haroni, e patëm luftën e Bosnës, shumë afër ka qenë, luftrat ekzistuese në Palestinë, në qose vetëm rrezikohet bota ose njerëzimi, atëherë lejohet, jo për pikë qefit që thonë ana. Jo, shikoni kështu. Apo edhe për qef në qofë se jam mundësë. Analiza e teksteve të Kur'anit. Nëse i plotëson kushtet dhe mund të aplotësojsh kushtet, ti i plotëson kushtet së pari njëherë, ke mundësi materiale, ke mundësi fizike e këshu me ratë, dhe jene gjendje që të aplotësosh kushtet atyre grave tjera të cilat i merë, nuk ka një limit me të cilin mund të limitohesh në këdretim. Për kërkohet drejtësia dhe plotësimi i kushteve. Por Kurani thot, por nëse nuk mund t'jeni të drejt, atër shka mbani një. E tash, sa prej burave janë në gjendje që ti plotësojnë kushtet realisht në këtë drejtim. Ndërkash, to që përmendën, rast luftrave, ose në rast se ndodhin për shembull rrezikohet gjinia njerëzore e kështu me radhë, kjo ka të bëje me arsyetimet, apo me shkaqet të cilat mund të futen në arsyetimin e përgjithshëm të kësaj dispozite. Por si dispozit është pra aktive, nuk mund ne të ndërhim në çështje. Nuk mund të ndryshojmë kur dush. Ne nuk mund ndryshojmë si na kujtohet neve, por ka limite, ka rregull. Nuk është edhe bash ashtu më kujtohet mua tash do të marr 4 gra. Jo, aty qartë përmendet, ku do t'i dërgosh këtu? Duhet të gjesh 4 banesa. Ti njësën e paguash e le 4 banesa. A më kupton, si shembull? Patjetër. Nëse një person që bën mirë, bamirës, ajo zgjatet jeta. Përmendet një hadith ku qëndron se nëse i mbani lidhjet farefisnore, ose pejgamberi ka thënë a doni t'u tregoj diçka me të cilën do t'u zgjatet jeta, mbani lidhjet farefisnore dhe bëni mirë në këtë drejtim, tash ka komente për këtë hadith, realisht. A mendohet në zgjatjen e jetës reale, se ti do të thot, do të kishe pas jetën 70 vjetë, por pas i ke bërë mirë dhe i ke mbajtur lidhet farefisnore, Zotit të ka zgjatur jetën 80 vjetë të ka bërë, a mendohet për këtë, apo çështja është metaforike dhe alegorike, qëllimi është me zgjatjen e jetës, pra dhe jetë të rehaqme, të begashme dhe të lumtur. Edhe pra të kur themi, ma zgjate jetën, do me thonë më gëzove me këtë lajmë. Po është njëjtë e sikur të bësh një punë të mirë, që duket të mirë, dhe duket se ka qenë... Po në fakt ne
knoqesh me ato që ki. Jeta jon, qëllimi pasi ne këtu edhe të na zgjatë tjetra, sa do të jetojmë 100 vjet, po hajde edhe 200 vjet. Përsëri një ditë do të vdesish. Ne në konceptin islam, jeta nuk përfundon në këtë botë. Ajë që bën mirë, në një formë zgjatja jetës e nënkupton edhe xhenetin në botën tjetër. Pra ti zgjatet tjetra në kuptim të mirësive të cilat do t'i gjen në botën tjetër. Begatit që ne i posedojmë, a janë dhurat nga Zoti, apo pse ne jemi të mirë? Nëse nuk është mëshira e Zotit, nuk mund të arrij askush asgjë. Por, për të arrit mëshirën e Zotit, ne duhet të jemi të mirë. Tu kemi pra një lidhje kauzale shkak pasoj. I kanë thonë të dërguarit të Allahut, ka thonë, pa mëshirën e Zotit, askush nuk mund të shkojnë në xhenet. I kanë thonë ati, a i pejgamberi Zotit, a edhe ti o pejgamberi Zotit, thot as edhe unë. Por, për të meritu mëshirën e Zotit, duhet punosh, duhet bësh i mirë. Këto ishin disa nga pyetjet, nga publikun, dëgjuesit, shikuesit tanë. Ta shpjegojmë edhe kemi disa pyetje tjera. Si na shpjegoni dashurin mes shqiptarëve në Vendindjen, për shembull tash ne jetojmë dhe veprojmë këtu në Zvicër. Dallimi mes shqiptarëve në Mërgim. Për shembull, si na shpjegoni dashurin mes shqiptarëve në Vendindje atje që jemi edhe na që jetojmë këtu në Mërgim. Unë e shoh se lidhjet ende vazhdojnë të jenë të forta, për shkak se ne nuk jemi shkëputur prej vendeve tona. Ne ende atje kemi familjar, kemi shtëpi, kemi mall, kemi varet e prindërve dhe gjyshërve tanë, dhe kjo lidhje vazhdon të jetë. Dhe kjo shihet pikërisht pjesa më e madhe dasmave bëhet në kohën e verës kur janë pushimet, dhe sikur mos të kishte patur një dashuri dhe një lidhje reciproke mes vendlindjes dhe diasporës. Si shembull më konkret, nuk do të bëheshin dasmat në atë kohë, por çdo njëri do t'i bënte atëherë kur i vjen aty për hesapi. So janë të afërt mirëqëmtarët në vendlindjen dhe anasjelltas? Me vendlindjen apo në vendlindje? Në vendlindje. Po, do të thotë me vendlindjen, për shkak se po, unë më thon, unë e shoh se ende vazhdojnë në lidhjet dhe kontaktet dhe mendimi apo dashuria ndaj vendlindjes të jetë ende e ndezur në shpirtrat e mirëqëmtarëve. Pasi ende arsyeja e pyetjes është, më falni, arsyeja e pyetjes është për shkak se ju keni bërë shumë udhëtime, dhe domethënë keni udhëtuar në Zvicër që nga viti 99. Dhe tash ditët e sotit ka ndryshuar apo vrejë diçka? Në këtë drejtim realisht ka një dallim. Ka një dallim. Flas se dallimi qëndron në atë se më herët kur kemi udhëtuar ose kur kemi biseduar, në kohën e verës nuk ke mundur të dëgjosh rast ose pa, shumë pak kanë qenë rastet kur në vend të vendlindjes, për shembull ka shkuar në pushim në Antali ose në vende tjera, si shembull vetëm. Tash dëgjohen më tepër. Megjithatë, kjo nuk është një tregues se ai ka shkëputur lidhjet me vendlindjen, për shkak se ai pas pushimit që bën atje, e lën në dimër shkon në vendlindje ose pa në ndonjë kohë tjetër shkon në vendlindje. Për atë them se ka një dallim, nuk mund të them se jo, ka një dallim, veçanërisht edhe brezat e ri tash që lindën, që lindin këtu, duhet shumë mirë të veprohet me ata, duhet të mendohet se si të menaxhohet, si të koha e tyre si të menaxhohet dhe si të orientohen drejt për vendlinjen, për shkak se mund të ketë edhe një shkëputje jo e shpejtë, por e ngadalshme mes këtyre brezave më të ri dhe vendlinjes. Megjithatë, kjo kërkon një angazhim edhe nga Ministritë për Diasporën dhe Ministria Punëve të Jashtme në shtetet tona AM, konkretisht Shqipëri dhe Kosovë, po pse jo edhe se shqiptarët që janë prezent edhe në qeveri edhe në Maqedoni realisht, duhet të kenë një bashkëpunim, një strategji e qartë se si të ndihmohet diaspora në këtë drejtim. Po për shembull mund të më thonë lirisht, për shkak këtu në Zvicër unë që jetoj tash, kam dëgjuar shumë fjalë, shumë biseda ndryshme në kohën më herët kur shkojshëm në Kosovë. Na pritshin 20 veta, vishin kushërinë, të fshinin, të farefisi. Ndërsa tash nuk vjen shumë pak ose po, e vërtet është, por ajo që është shumë pak nuk është vetëm për diasporën. Edhe ndërmjet vetja që janë shumë pak. Kjo shihet gjithandaj. Do thotë edhe raportet mes të themi fqinjve në vendlindje kanë dalluar nga koha e mëhershme. Vizitat mes tyre. Për shkak të kohës?
Po tash kam angazhimet shumë faktor ka këtu. Tash ne për momentin e kemi një problem shumë të madh me largimin e njerëzve. Më thon largimi për në Gjermani dhe në vende tjera realisht, edhe kjo ka ndikuar shumë. Unë vetëm të tërgoj një shembul se më herët, gjatë për cilje së kufomave, pjesmarja ishte shumë më e madhe se sa sot. Dhe edhe sot do të ndjekim kur ndodhim në vendingje, por shihet një rënje e intenzitetit. Tash, ajo është edhe për shkak, ja, këto largimi njerëzve, për shkak se s'ka edhe shumë njerëz, janë larguar, po edhe për shkak se njerëzit pak më tepër merren me punë të veta, me vetë veten, me angazhimet e veta, kështu më radhë, kjo ka ndikuar, do të thotë, aty nuk ka dyshim. Të më thonë si mesazh për mëngjetarët mos të prekën, se nuk është diçka e qëllimshme. Jo, nuk është e qëllimshme, është një proces, po. Një proces që ndodhen në shoqëritë moderne, jo vetëm në raport me mërgjimtarët, por kjo realisht ndodhen edhe në raport me vetë atë pjesë të popullatës që vazhdojnë ende të jetoj atje. Nuk janë ato raporte që kanë ekzistuar më herët. Nuk mundim një ikë edhe ku ose ishte pandemia, Covid-i. Të kemi pyetjen sa ka ndikuar tek vendorët dhe mërgjimtarët. Po, normalisht kjo nuk kërkon shumë mund për ta trajtuar këtë çështje. Faktikisht... A ju ka rrit dashuria mes njëri tjetrit, apo vetëm... Unë mendoj se po, për shkak se kjo do të tëtë pandemia Covid, e bëri që edhe bashkombasit tanë të cilët jetojnë në vendlindje, ta shohin vlerën e mërgjimtarëve në kuptim të prezencës e tyra atje, jo vetëm në kuptimin në material, që të them ekonomik që i japin një infuzion edhe lëvizin ekonomin, faktikisht, kur shkojnë atje, po edhe në kuptim të afrimit me njëri tjetrin, e pa në mungesën, dhe kjo na bëri që ta kuptojmë edhe më mirë se të qenit lartë njëri tjetrit nuk është e shëndetshme. Por ne kemi nevoj për njëri tjetrin, se njeriu fundi si tillë është qenje shoqërore. Dhe nuk mund të jetoj i vetmuar. Mund të shme në thonë diçka që nuk i dim, ose nuk i kemi thonë për jetën tuaj? Po tash, ne shumë gjëra nuk kemi thonë për... Diçka që javleme që të kujtuhet për momentin. Për jetën time, po. Po, ajo që nuk i kemi thonë është se unë realisht, krahas asaj si jam këtu në Zvicër, vazhdoj të jemi angazhuar edhe në vendlindje, në një universitet faktikisht në Shkup, ku jam... si profesor inordinar, faktikisht atje, vazhdoj lidhjet e mija me vendinjën të jenë të pashkëputura. Kjo mendoj se për momentin është më e rëndësishme që mund të themi me këtë rast. Atërë si që përshinë e 2 minutat, ku apo në rejtë shumë shpejtë. Me dëshirë kishim qëndru, kishim diskutu shumë gjëra tjera, cilët ja vlenë, po për fund, cilë është mesajë juaj për shqiptarët? Mesajë im është që ne duhet të jemi krenar me të kaluarën ton dhe duhet të punojmë për të ardhmen ton. Andaj faleminderit për kuën. Faleminderit edhe unë juve për ftesën që na bët dhe mundësinë që na ofruat për të komunikuar me publikun tuaj përmes televizionit Syri TV. Faleminderit shumë. Nderuar shikues të televizionit Syri, faleminderit për vëmendjen. Ishëm bashkë me Hoxhën, doktor Bashkim Aliu, mirë mbeqi.